Një ditë pas takimit në Athinë ku u prit nga mijëra emigrantë shqiptar që jetojnë dhe punojnë në Greqi, kryeministri Edi Rama poston njoftim në hapjes së aplikimeve për mësues të licencuar të gjuhës shqipe nga ambasada shqiptare në Athinë, ndërsa ky lajm bëhet publik në faqen e tij zyrtare në Facebook. Nga numri 1 i qeverisë shqiptare citohet se ky program ka në bazën e vet mësimin e gjuhës shqipe për fëmijët e shqiptarëve të Greqisë. Ai do shtrihet më pas edhe në mësimin e letërsisë dhe historisë së Shqipërisë. Ambasada e Republikës së Shqipërisë ka informuar çelin e procesit të mbledhjes së shprehjeve të interesit për programin e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, mësues për Greqinë, duke u bërë thirrje të gjithë mësuesve e mësueseve të licencuar të gjuhës shqipe që të aplikojnë në adresën elektronike të ambasadës për të shprehur gatishmërinë, si dhe për të paraqitur vetëm dokumentin e licencës së mësuesit. Gjithashtu, të gjithë ata që janë të interesuar të hyjnë në kursit e trajnimit për të dhënë lëndën e gjuhës shqipe dhe marrë certifikatën e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, janë të mirëpritur të aplikojnë. Ky program, shkruan kryeministri Rama, gjen mbështetjen financiare nga qeveria shqiptare, ndërsa sqaron se të gjithë mësuesve të përzgjedhur do t'u lidhet një pagë mujore nga Ministria e Arsimit dhe Sportit, ndërsa aplikimet do të vijojnë të jenë të hapura deri më datë 30 qershor të këtij viti.